Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues, të dashur vëllezër dhe motra. Ju ftojmë në këto çaste që së bashku ta lusim kurorëzën e Jezusit Fëmijë të Pragës. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Jezus Fëmijë Hyjnor, unë e adhuroj kryqin tënd dhe i pranoj të gjitha kryqet që do të pëlqenin të m'i dërgoje. Trini e adhurueshme të ofroj për lavdinë e emrit të shenjtë të Zotit të gjitha adhurimet e zemrës së shenjtë të Jezusit Fëmijë Hyjnor. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u baftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, U baftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, U baftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Mishrimi i Birit të Zotit. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari, hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Jeta në krahërorin e Virgjës Mari. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lindja në Betlehem. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari, hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Adhurimi nga barinjtë. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Rrethprerja e Zotit tonë. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Adhurimi nga tre dijetarët. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Kushtimi i Jezusit në tempull. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Ikja në Egjipt. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Qëndrimi në Egjipt. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Kthimi në Nazaret. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Jeta e fshehur në Nazaret. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Jezusi 12 vjeçar në tempull. Dhe Fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Jezus fëmijë i shenjtë. Na beko dhe na mbro ne. Jezus fëmijë i shenjtë. Na beko dhe na mbro ne. Jezus fëmijë i shenjtë. Na beko dhe na mbro ne. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Të lutemi. O Fëmijë i Shenjtë Jezus, plotfuqia e të cilit dëftohet në mënyrë të mrekullueshme dhe dora mrekullibërëse e të cilit e ngritur për të na bekuar, na mbush me të gjitha bekimet, denjo t'i dëgjosh me mirësi të gjithë ata që të thërrasin me besim. Amen. Lutja e Nënditëshit të Jezusit Fëmijë të Pragës. O Jezus, Princ i paqes dhe Mbret i gjithësisë, Ti zgjodhe të përulësh vetveten dhe të vish në botë jo si sundimtar i fuqishëm, por si foshnjë e pafuqishme. Na jep hirin e përvujtërisë dhe të bujarisë para Teje dhe para vëllezërve dhe motrave tona. Na jep gjithashtu hirin, o Zot, që të përpiqemi të arrijmë gjithmonë virtytin e pafajësisë së fëmijërisë tonë të shenjtë. Rrënjos në ne një besim në rritje o Zot dhe forcën që t'i rezistojmë tundimit në një botë që gjerësisht të mohon Ty. Shiko mbi ne me dhembshuri dhe na i fal mëkatet tona, mbushi zemrat tona me mirësi dhe kuptim, veçanërisht për fëmijët, të moshuarit dhe për ata që na pëlqejnë dhe nuk i pëlqejmë. Jezusi që aq shumë i do fëmijët, na këshillon, Nëse nuk ktheheni e nuk bëheni si fëmijët, nuk do të hyni në mbretërinë e qiellit. Na jep o Jezus një besim fëmijëror dhe pastërtinë e zemrës. Akti i përkushtimit. O Jezus Fëmijë i Shenjtë, unë të adhuroj, të dua dhe të nderoj në misterin e fëmijërisë sate të shenjtë. Të falënderoj që u bëre fëmijë për dashuri ndaj meje. Në këmbim, unë i adhuroj dhe kushtoj veten tërësisht dashurisë sate. Të lutem të më dhurosh, tani dhe gjatë gjithë jetës sime, virtytet e fëmijërisë sate të shenjtë. Ma jep, o Jezus i dashur, thesarin e përvujtrisë, ëmbëlsinë e zemërgjerësisë sate, bindjen e shenjtë tënden dhe thjeshtësinë tënde. Hiri yt më tërheqtë të të dua ty, të të imitoj ty dhe të gëzoj madhështinë tënde në parajsë. Amen. Lutje falënderimi. O Jezus fëmijë tejet i hirshëm, unë gjunjëzohem para teje. Dhe të ofroj falënderimet e mia të zjarrta për bekimet që më ke dhuruar. Unë do ta lëvdoj gjithmonë mëshirën tënde dhe po rrëfej se vetë ti je Zoti im, ndihmësi im dhe mbrojtësi im. Tani e tutje do të vendos besimin tim të plotë në ty. Unë do ta shpall gjithkund mëshirën dhe bujarinë tënde. Dashuria jote e madhe dhe veprat e tua të mëdha qofshin të mirënjohura nga të gjithë. Devocioni ndaj fëmijërisë sate të shenjtë u përhap gjithnjë e më shumë në zemrat e të gjithë njerëzve. Të gjithë ata që e kanë provuar ndihmesën tënde, qofshin gjithmonë mirënjohës për fëmijërinë tënde të shenjtë, të lavdërofshin dhe të dhënshin lavdi tash e në amshim. Amen. Lutje Jezusit Fëmijë të Pragës. O Jezus, po vrapoj tek ti duke të kërkuar përmes Nënës sate të Shenjtë të më shpëtosh në këtë nevojë. Sepse me të vërtetë besoj se shenjtëria jote do të më shpëtojë mua. Plot besim shpresoj që ta fitoj hirin tënd të shenjtë. Të dua me gjithë zemrën time. Më vjen keq për mëkatet e mia e gjunjëzuar të kërkoj o Jezus të më lirosh nga ato. Vendimi im është të përmirësohem dhe mos të të ofendoj më kurrë. Për këtë të ofroj veten time, e gatshme të vuaj çdo gjë për ty dhe të të shërbej me besnikëri. Unë do ta dua të afërmin tim si veten, me gjithë zemrën time nga dashuria që kam për ty. O Jezus i vogël të adhuroj. O fëmijë i pushtetshëm po të përgjërohem. Më shpëto në këtë nevojë, që të mund të të gëzoj në përjetësi me Marinë dhe Jozefin, dhe të të shikoj ty e me të gjithë engjujt të të adhuroj ty. O fëmijë hyjnor, e di se më do dhe kurrë nuk dëshiron të largohesh nga unë. Të falënderoj për praninë tënde të ngushtë në jetën time. Fëmijë i mrekullueshëm besoj në premtimin tënd të paqes, të bekimeve dhe të lirisë. Po e vendos çdo nevojë dhe kujdes në duart e tua. Zot Jezus, besoj gjithmonë në mirësinë tënde bujare dhe në dashurinë tënde. Dëshiroj të të nderoj dhe të të lavdëroj ty gjithmonë. Amen. O Zot i plotfuqishëm dhe i përjetshëm, Zot i qiellit dhe i tokës, Ti iu zbulove të vegjëlve. Na jep hirin, po të kërkojmë që ne që i nderojmë misteret e shenjta të Birit tënd dhe që imitojmë shembullin e tij, të mund të hyjmë në mbretërinë qiellore, ashtu sikurse ua premtove fëmijëve të vegjël, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Amen. Të dashur vëllezër dhe motra, të dashur dëgjues të Radio Marisë, në përmbyllje po i lusim edhe litanitë e Jezusit fëmijë të Pragës. O Zot ki mëshirë. O Zot ki mëshirë. O Krisht ki mëshirë. O Krisht ki mëshirë. O Zot ki mëshirë. O Zot ki mëshirë. O Jezus ndjena ne. O Jezus ndjena ne. O Jezus dëgjona ne. O Jezus dëgjona ne. Ati prej qiellit hyj. Ki mëshirë për ne. Biri shpërblyes i botës hyj. Ki mëshirë për ne. Shpirti i Shenjtë hyj. Ki mëshirë për ne. Trini e Shenjtë një i vetmi hyj. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë mbret i lavdisë. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë Zoti dhe mësuesi ynë i vërtetë. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë fuqia e të cilit bën kaq shumë mrekulli. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë urtësia e të cilit kontrollon zemrat dhe shqisat tona. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë mirësia e të cilit është gjithmonë e gatshme të na ndihmojë. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë provania e të cilit na udhëheq ne në fundin tonë të fundit. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë, mirësia jote ngushllon të vuajturit. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë, mëshira jote na i fal mëkatet. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë, forca e të cilit mbështet dobësinë tonë. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë, fuqia e të cilit na mbron nga të gjitha të këqijat. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë, fuqia sovrane e të cilit triumfon mbi ferrin. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë, imazhi plot hir i të cilit tërheq zemrat tona. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë, emri i butë dhe i shenjtë i të cilit i gëzon besimtarët. Ki mëshirë për ne. Jezus fëmijë, madhështia e të cilit mbush gjithësinë. Ki mëshirë për ne. Nga çdo e keqe. Na liro Jezus. Nga çdo mëkat. Na liro Jezus. Nga çdo mosbesim ndaj mirësisë sate të patregueshme. Na liro Jezus. Nga çdo dyshim në fuqinë tënde të mrekullueshme. Na liro Jezus. Nga të gjitha problemet dhe nevojat. Na liro Jezus. Përmes të gjitha mistereve të fëmijërisë sate të shenjtë. Na liro Jezus. Ne mëkatarë të mjerë që jemi. Po të lutemi na dëgjo. Përmes Marisë nënës sate të pastër dhe Shën Jozefit atit tënd kujdestar. Po të lutemi na dëgjo. Që të na i falësh mëkatet tona. Po të lutemi na dëgjo. Që të na i shlyesh dënimet për mëkatet tona. Po të lutemi na dëgjo. Që të shtosh gjithnjë e më shumë dashurinë dhe përkushtimin ndaj fëmijërisë sate të shenjtë. Po të lutemi na dëgjo. Që të mos na e heqësh kurrë dorën tënde nga ne që bën kaq shumë mrekulli. Po të lutemi na dëgjo. Që të na ruash gjithmonë një zemër plot mirënjohje për të mirat e tua. Po të lutemi na dëgjo. Që të na ndezësh gjithnjë e më shumë dashuri për zemrën tënde hyjnore. Po të lutemi na dëgjo. Që të dënjosh t'i dëgjosh të gjithë ata që të luten me besim. Po të lutemi na dëgjo. Që t'u japësh lumturi të gjithë atyre që janë bujarë ndaj teje. Po të lutemi na dëgjo. Që të na japësh një vdekje të shenjtë. Po të lutemi na dëgjo. Që të jesh gjykatës i mëshirshëm për ne. Po të lutemi na dëgjo. Që të jesh gjithmonë ngushëllimi dhe streha jonë në imazhin tënd të mrekullueshëm. Po të lutemi na dëgjo. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Na fal ne o Zot. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Dëgjona ne o Zot. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Ki mëshirë për ne. O i lumi Jezu Krisht, zemërbutë e i përvujtë. Bëj që zemra ime t'i përngjajë zemrës sate. Të lutemi. Jezus fëmijë mbret i lavdisë, të lutemi me përgjërim duke u gjunjëzuar para imazhit tënd të shenjtë, hidhi një vështrim mëshire zemrave tona lutëse plot ankth. Zemra jote kaq e mirë, aq e prirë për dhembshuri, na drejtoftë dhe na dhuroftë hiret që i kërkojmë Atij me zell. Këtu në heshtje secili prej nesh le t'ia drejton një lutje Zotit për cilën ka nevojë. Na liro nga trishtimi dhe dekurajimi nga të gjitha të këqijat dhe vështirësitë që na pushtojnë. Për meritat e fëmijërisë sate të shenjtë, denjo të na dëgjosh dhe të na japësh ngushëllimin dhe ndihmën që na nevojitet, që të të lavdërojmë me Atin dhe Shpirtin Shenjt në shekuj të shekujve. Amen. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Të dashur vëllezër dhe motra, patët mundësinë që së bashku ta lusim kurorëzën e Jezusit Fëmijë të Pragës. Na ndihmoftë. Ju ftojmë që gjatë nëntëditëshit kushtuar festave të Krishtlindjeve, ta lusim së bashku këtë kurorëzë si përgatitje për këtë festë të madhe. Kudo qofshi, Zoti ju bekoftë dhe ju ruajtë.